Qoftë Kosova Republike. Kjo është hirma e të gjithë arbëreshve. Jam këtu sot, zëmër me zëmër me ju, zëmër me zëmër me aspiratat e Kosovës, zëmër me zëmër me Universitetin e Kosovës. Ashtu si dini, në Kalavri, pastaj 500 vjet, jetojen arbëresh. Ashtu gjallë shpirti arbërit, ashtu edhe këtu, në New York, katron për qindra e qindra vjet, shpirti i Kosovës, Republike. Këto emocione të paharruara i soli arbëreshi maratonak para më shumë se 2 dekadash në New York, në kuvendin e famshëm të të gjithë shqiptarve me moton Liri dhe demokraci për Kosovën. Manifestimi madhështor atë bot ishte organizuar po ashtu nga një arbëreshi njohur, Josef Dioguardi, ish kongresisti i parë dhe i vetmi shqiptar deri më tash i përfaqësuar në legjislativin amerikan. Dhe po të ecim edhe një hap më tutje, më saktësisht në Argentinën e largët, do të hasim në arbëresh të tjerë të zotë, të cilët i kanë dhënë vlera edhe civilizimit botror. Ernesto Sabato për shembull. Ç'është edhe më e rëndësishme nga goja e tyre mësum se ky xhak i shprehur i arbrit, edhe në atë skaj të botës rron. Prej shekujsh rron dhe frymon shqip. Fjalori shqip-shqip, fjallën arbëresh e spjegon në një shqiptar i Kosë mesjetës dhe në ndy emër që përdoret sot për shqiptarët e Italisë e Jugut, të Greqisë dhe të Dalmatisë. Dhe kaq. Po ata të Argentinës? Jo, ata si përfshin asë fjallori shqip-shqip, ani pse janë me qindra mira në këtë skaj të botës. Pjesa dërmuse kanë mbritur në Argentinë me anë të anijeve. Me gjirusin Besfort Hasanaj, këtu në kryqëtetin e saj, Buenos Aires, për erdhëm për të njohur më përsa afërmi, falë për krahjes se familjes Destani dhe ekologut nga Tetova, dhurat kjo e tyre për 100 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë. Historia në mëson se në Italinë e Jugut, që nga Abruci e deri në skaj të Kalabrisë së poshtme, si edhe në Sicili, gjenden të shpërndara ngulime arbëreshe, të cilat, me gjuhën shqipe e traditat e bukura arbërore që kanë rujtur për 4 shekuj, në përtrin në mendje kujtim në epokës lavdishme të Skënderbeut, dhe bashkë me te, edhe mjerimet e psimet e dhimshme që ranë mbi të parët tanë, në ato kohra të mugta, kur Shqipëria, pas vdekjes së kryetrimit, ra në zgjedhjen osmane. Atë vot, shumë familje shqiptare, për të mos i ushtruar pushtimit e egër e mizor, lanë shtëpitë e trojet e të parve dhe mësyn brigjet e përtejme të Adriatikut e të Jonit, për të gjetur strehë në trevat e lartë përmendurat e Italisë. Në ato vise, pavarësisht nga pësimet e fatet plot peripeci që patën, për trullin e të parve kanë pasur gjithmonë mallëngjim dhe me të parët e tij kanë qëndruar të pandarë shpirtërisht. Këtë bën jo vetëm në Itali, por kudo që shkuan, siç do të shohim, edhe në Argentinë, siç thuhet sot, duke u bërë 2 herë refugjat. Edhe atje dëgjuan zërin e zëmrës edhe të atit të tyre, Papas Antonio Belushit, i cili në një nga poezitë e veta në formë hymni i porositi. Arbëreshjet e mos e harro,
gjuhën e mëmës ti mos e largo. Kujtim në dheut ti në zemër shtrëngo, fare në Skënderbeut ti sot trashëgon. Mendeme shoqe, a 4 km, mendeme shoqe che vede differenza di idioma. E me dialetto, no? Me dialetto. Ah. E catundi, po, è frasinetto. Fra frasinetto, po. Che mi da catundi ci e ani, a 180 metri. Po, e già cambiare in fiale. Indro in fiale, do me fa. Cambiare fiale. Ashtu un disastro. Ja, ky është efekti i poezisë Papas Belushit, kushëriri të këtyre frasnjotve të cilët ndër shekuj nuk harruan se kush janë, nga kanë ardhur dhe çfarë gjuhë dhe tradite kanë. Unë gëzom që po ju takoj juve që po ju takoj, gëzom shumë. Heka! Kam ardhur nga Kosova të ju takoj, nga Kosova. Para vena në mësatë. Dhe mi kënë tim besmortin. Këtë bem, këtë bem. Në tonë një e grishtë, për në mishkan minor të italianë. Me mua, unë nuk e kuptoj italishtë. Na ujem atje, ujem atje. Jeni le atje, po, vërtet, jeni le atje. Urno. Unë e ndajnë qikë për italiano o no? Unë jo, vetëm arbresht. Arbreshët e Argentinës të mahnisin me qëndresën e tyre shumë shekullore, me atë vetëruajtje të pandërprerë dhe me atë përbashkësi shpirtërore, që nuk u trënditën as nga rrebeshet e stuhit më të tmerrshme të motrës. Po, unë e di. Po. Para çarëvon, sot Skënderbeu. Po. Ishin në shkollë. Po, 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 po. E più o meno, mi capisci ma me? Po. Però con arrivoi mo sono in giù. Oh, e giorno è la nuk e le jo i shkollën e Skënderbeu, do më thonë ku Skënderbeu. Po, si. Ora, jene për Papa Libre, për Revista, po. Albrisht, të Katundim, po. A shë gjithë që gjarë vëjnë, e këtu. Pre i ku Skënderbeu, dhe të Mussolini ka pas shkollë, do më thonë. A i mandi në gjurë, no? Bërë Italia unika. U, po. Po, e dhe mandi? Ecco. E nani invece ho cambiato, nani che scuola a Brescia. Sì, a Brescia, però no, a tal rivista. Tanti mostri un po' in coma, ule mi bashkë dhe edhe se dojnë. Dhe me ulimi. Në Argentinë në skaj të botës, se cilin arbresh që e takum, përpiqej që pa rezerv të vej kontakt të drejt për drejt me ne. Në gjuhën e vjetër arkaike Shqipe, atë të cilin e kishin marrë me vete 550 vjet më parë duke u larguar nga Arbëria për në Italinë e Jugut. Që në qastin e parë, me habina thënë, mëse 5 shekuj kanë kaluar dhe ne, arbreshët, jemi në gjendje të kuptohemi me ju? E, unë kuptohemi. Falemderit shumë. Kuptohemi. Gjaku jonë i shprishur. Po, ashtu thuhet, gjaku i shprishur i arbrit. E, ko arbrishik. Po, gjaku i shprishur i arbrit. Gjaku i onë arbrit. U leva të këmë paese, që foljen arbrit. Frasineto, in Italia. E di frasineto. Sono italo-albanese. E morëvesh, po. Italo-albanese. Natyrisht. Non solamente, ma... Hajde zotni. Tek spia, i jam e ja, ish në arbrisht. Tek u jo. Papà lo dice al mese, mamma o io. Ma pure è quello di bello, lui. Ma io, a me non dice se uso di attorno groppa. Cognome groppa. Ah, ma il resto si aiuta. Io, Ferrari, con l'italiano, dice non se groppa, ma al brescia. Groppa? Ma al brescia. Një mrekulli unike në botë, që një degë shkputur nga trungu ruan gjelbrimin e gjetheve, do të thoshte profesor Vebi Bala në parathënjën e librit Shpirti i Arbrit Ron. Në gjashëm do të dëgjojmë edhe nga shkëlqësia ti, ambasadori shqiptar Rezar Bregu, i cili me kënaqësi në hapi derë në Shqipërisë vogël në Buenos Aires. Në Argentinë, ata që kanë ardhur më parë si shqiptar janë shqiptarët e Italisë. Ose në sakt, ato që ne i quajmë arbresh. Arbreshët
parashikohet ose mendohet që të kenë ardhur, sepse statistikat e sakta gjithmonë mungojnë, rreth 1860-1870, kur ka pasur edhe një boom të madh emigracioni italian në ato vite. Arbreshët, siç dihet, nga gjithë janë me vendodhje në vendin e tyre të parë në jugun e Italisë, dominojnë kalabrezët, disa vende, disa fshatra afër Napolit, afër Potencës, dhe në Buenos Airesin e sotshëm janë rreth 5 shoqata arbreshësh. E nisëm arbreshën me arbreshët jo për parëndësinë e shqiptarëve të pjesës së sotme ku ata banojnë me bollëk në Shqipëri dhe në Kosovë, sepse ata janë më të parët që kanë ardhur. Na jemi shqiptarë, eh? Arbreshët të katundë jemë, ka frasënita, ka të ketë mëse 200 ani, në gjithë martokshin me tjetët, me lëtinjët. Nuk janë çembuj të rëndomt në bot, po përkundrazi të rallëfort, shpërnguljet e masave të një këmpësie, si që ishte masa e shqiptarve, para dhe sidomos pa shekullit të 15, shekullit të humanizmit të rilindës evropian, që u detyrua të linte me dhimbje të thellë, viset e ndryshme të truallit të përbashkët dhe të degdisej në dhe të huaj, duke u shkrir atje në një njësit e vetme etnokulturore, duke mos u tretur e përzier për një kohë aq të gjatë. Nëse i referohemi kësaj atmosfere fillimtare të takimit tonë me ta në shtëpinë e Vincente Gropas, një ish oficer të ushtrisë argentinase, një radioamatorit e pasionuar dhe aktualisht kryetari shoqatës arbreshe Frashineto, vrehet qartë dominimi i temperamentit të përzirë shqiptaro-italian, komunikimi me zë të lartë dhe pa artikulim të qartë. Kjo mbas edhe si pasojë e grumbullimit jo të shpesh në lokalet e shoqatës, të cilat kishte kohë që ishin në renovim, por edhe mbas e për shkak të shpërndarjes së antarëve të saj, gjithandej Buenos Airesit 14 milionësh. Ta fillo prej zotit shpis, ne thojmë zoti shpis si të vjen. Ti je gabim, gabim, po do të gabim. Zoti shpis. Edhe ju thonë apo zoti shpis. Zoti shpis, faleminderit që na keni prit. Faleminderit shumë. Hapë derën që na prit. Po. Na hapë derën dhe na prit. Na prit. Ti je gabim, gabim. Na thonë hapë derën. Ju thonë hapë derën, edhe ne thonë hapë derën. Hapë derën, hapë derën. Do të thonë me shumë amor, me shumë amor. Faleminderit shumë, me shumë dashuri do më thonë. Me shumë dashuri. E thoni kështu dhe ju. Faleminderit shumë. Po i zoti shpis, a mund të na thoni të nisemi prej jush? A mundi me na thonë ju prej nga gjithë këta njerëz në shtëpinë tuaj? Gjithë këta që janë këtu, po, bëhen gjithë parte dhe asociacione, dhe komitato dhe asociacione. A jenë antartë? Ata që shërbene, ata që shërbene. Po, quindi jemi i reprezentanti frasinjotve që janë në Argentinët. Edhe në banë jemi në klubet Frashineti, e? Asociacione Rekreativa Frashineti. Bravo, mirë shumë. Që sa kohë jemi këtu në Argentinë? Ej, janë shumë. Shumë? Ishen shumë. A ishen ka nëtë pak? Ishen shumë. Në finë arë në të ishen në gërë menu, përke u punë iken. A iken? E kam iken, këmë në tre. Nga këte, e iken që ndërë një menu. Kërdetet. E logik, mas të shtu jeshtë. Ka rrimi gjithë një, si e rrimi gjithë pak. Kindrojen bitë. Njeni mi jetër jo. Po, bitë konë do të qindrojnë. Bine, bitë, folje në mërimi. Po. Ime bitë. Biri ju i flet arbërisht është lindur këtu. Bashër, o grua, bashër. I me bilë përë, bija ju, bija ju. U lekëtu e fërë foljen arbërisht, italian foljen një sotë. Se jo rëqemi me la televizion, foljen një sotë italian. Si kini mujt me erujt gjuhën kaq gjatë?
Claro, asta e dar cat un chicano pe genia diferenția, una piccola diferenția. Po, te fiaghe, po, per dire se name. Mezza te mer Zotrope che si ofte lei in italiano, ste po. Però con lo generale dice io. Dopo che da una già studiato in cui c'è un dottoriato in tu, allora non capirna capire. Po. E sono dei franco tipici. Capire in che senso? E nei film sono per oltre no. Askush, madjas historianët dhe studiusit e migrimeve në Argentinë nuk e dinë me saktësi se si përfunduan arbreshët nga Italia jugut në Argentinën e largët. Si u bë kjo dyndje e dyfisht, së pari nga arbria në shekullin e 15 e pastaj disa shekuj më vonë nga Italia në Amerikën e jugut. Është tepër emotive, tepër interesante, të marrësh pjesë në festat e tyre, në festat fetare të tyre, ritualin e tyre të spikatur, të veçantë, që edhe pse ndodhen larg vendeve të tyre të origjinës, Shqipërisë apo Italisë, ato vazhdojnë të jenë me të folurën e tyre shqiptare, me zakonet, me mikpritjen, me gjitha që na karakterizon. Unë them se është një krenari e madhe për ne si shqiptar, kudo që jemi, që të përfaqësohemi me njerëz të cilët kanë ditur të ruajnë trungun e tyre, siç janë arbreshët. Se na ditë që kluçi jemi na frasnjot. Po. Jemi unito e o kush është shlatë, kush është më poshtë, jemi gjithë manerë. Gjithë një. Si, gjithë manerë. Gjithë manerë. Përke, ka një, kur është una familja, jemi, la major parte që jemi këtu frasnjot. Po. Jemi kush gjiri, kush kushri, kush kunjados, i kush ndrikula që pak zoi kriju. Jemi una familja. Po. Allora, komandojmë gjithë gualë, mësë komandojmë i fare gjemë atë njëri. Po. Këtu jemi Ferrari u, Ferrari a jo, Ferrari a i. Mama i me ish Ferrari. E jemë asaj Ferrari. Aha. Jemi gjithë, la majoria jemi gjithë Ferrari me pojtë. Gropa. Po? Gropa. E të është ti... Gropa, parte mamma. Mamma gropa. Mamma gropa. Mamma gropa. U jam di Janina di Frashineto. Po, ma partenesin në Frashineto. Fa partenesin në Frashineto. Ish një bon që në... Në ndonë. Në ndonë. Në ndonë. E zoti jonë, zoti të kisha jonë bëri il diksionario. Në këtë disë si zohet të bëri diksionario. Po, arbresht i vjen gramatikën e bëni. Gramatikën, diksionario, fjallorin. Albanes e italiano. Po. Ashtu që njërë zojen më Janë dy momente që i dëgjuam nga goja vetë tyre atëtarëve të Frasnicës apo Frashinetos, si do të dëgjonin nga njëherë, për kohën dhe arsyen e largimit nga katundet arbreshët e Kalabris, mu në prag të fillimit të luftës e dytë botërore. Pallafaqimi me sistemin fashist të Mussolinit, që instaloi ekskluzivisht kombin dhe gjuhën italiane në Njan, si dhe gjahun të rinë të arbreshë për të bërë pjesë e atij sistemi në anën tjetër. Si që thamë më herët, pikrisht për shkak të mohimit të vlerave tona kombëtare, pas shekuj më parë, arbreshët e kishin refuzuar bashkëpunimin me një regjim të tillë, atë botë gjatë pushtimit turk të arbrisë së tyre. Dhe jo rastësisht, në katunet arbreshe gjatë festimeve kombëtare të tyre, inskenohet ajo dramë e paharrueshme. Vemmi gjithë bashkë, vemmi, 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 nisemi, vemmi, vemmi, vemmi. Me marmi sto lì, marmi sto lì, e marmi anit, e vemmi dita lì, se a te janë dhe, e gjindë që janë në vrese, me pun e shpi, vjetmi gjitha të qkemi, e vemmi gjithë dita lì, vemmi shokë.
Ubilje tu e mun rritën me tradita tona, me jugën tonë, me lirin që këtu gjin e birë. U thomë, se ne in Itali, ju gjin i denë e shpitë, që ne birë një narberit. Vatanë, deti ju gjeta mi kësi, këmë rrimisht me jogë, Eci, se ju preti një short e mirë. Eci, shpirtim është me ju. Eci, e kujtoni se vurrunje një dër ju, ati e vurrunje shpirti arberi. Pse një ardhë në Argentinë kaq largë? A mund të dikush me na thonë? I, la guerra! La guerra, la lucha, la última guerra mundial. La lucha, la última guerra mundial. Natalia se rige en mir. Natalia estaba ich. Pero no cogen es blitne por lucha en el dut botnore. Sí. ¿A po? Sí. Po. Sí, sí. Allora, non existirne né Germania né Svizzera. Po. Existirne l'America. Né Francia. Bene. No, s'ka problemi? Frashineto. Ah, Frashineto, fondi. E da dopo fondi, fondi. Sì, no, non è fondi. Fondi, fondi. Allora, come sentare il trio e brut, fai tiki e da burro se schisce il tic. Non chisce il fare io, non chisce il taglio. Tu lei, no? No, non è fondi. Non chisce tanto questo. Perché non c'è abitare in te, che fondi te vengi. Chisce un po' di sorci. Kishen vajnë, kishen verë, kishen grurë, e shkojnë mirë. Buk. Buk, grurët bëjnë buk. Kur arrivuam këtu, Argentina në priti me duart haptë. Në da. La stessa oportunità, sikuna të kishen mjerë këtu. Bëm, si mund të thonë, la mentalità tonë që kur rëtim këtu, hice una mentalità di aver come posso dire? Con sacrificio in target. Quindi l'opportunità c'è nell'Argentina, tra tutti bene, ognuno ha una posizione. E bambi, Uyam radio. Uyam radio amatore. Quindi fuori in mezzo al mondo. Ndonse biseda tona ishin përqendruar kryesisht tek rruajtja e trungut kombëtar në Argentinë. Megjithatë, historitë që i tregonin për fatet që i kishin përcjell këta dhe familjet e tyre në Itali gjatë luftës së dytë botërore nuk të lënin indiferent. Disa edhe kishin psuar, por kishte edhe të tillë që u kishte ndihmuar fati dhe pas luftës i kishin gjetur shëndoshë mirë. Kur erdha këtu, kjaja, 10 ditë. E pse? Në nga pëlqeni. As që pëlqente këtu? No. Kja një murga. Mua pëlqene i katu në gazit. Kishtë lëndëndra. Kishtë lëndëndra. A, kishtë lëndëndra. No, e kështë vejtë e guerra. E sam ditin të guerra. Allora, per mos të parestim të. Allora, l'anima in pace, ta bene. E succede. Ta një pëlqene. U mërë rrëmë, kështë a 20 anni. Edhe një herë? Isha 20 anni. Kurir da këtu. Nel 49. 49? Nel 49. Po. O kërë radikë herë.
Ma c'è dieta mamma e tante. Oh. Oh. Dopo che c'è il decur, però vai da papà, vai da dieta dietro la famiglia. Oh, sa me c'è paschigetto. Eccole. Ah. Vai da scatto te ter. Otto volte te ter. Te ter, poi in Italia. E per tu lì, te famiglia, te. Diamo la famiglia, diamo la famiglia. Diamo la famiglia. Dopo, digli che c'è alza, perché scarole sulle, e gli amici, gli schi, c'è mille, lei t'ha tonti. Po, senso. E la mia, curvate a te parantella, gli annuoi. Po. E curvate a te che dita, gli annuoi, perché c'è la... Vai a mettere i soldi e mettere il vino. E ho Però di famiglia non ci siamo sniri. A sniri per famiglie. Grazie a tutti i paesani e Costantini. Ah. Ahí sta. Hai bisogno di me il mio amico sciogliere. A po'. E passai un martuto tu? Sì. Ah, dopo 10 anni, da Catun, c'è niente, mi c'è buallo, e niente, e non si fa smona, e io faccio ancora un po' martuola, sta senza un po' martuola. Faci dotti, faci se tu in da dotto in media. Erte mori. Perché non senti? Perché? Te me sciò che? Ando spirito. Ando spirito? Ando spirito, io i miei bini. Ah, Mirso. Mirso. Është për admirim se si këta patriot shqiptar nga jugu i Italis, që shkimit komtare të kultivuara me shekuj, kudo që kanë shkuar i kanë marrë me vete dhe ruajtur me gjelozi. Këtë bën edhe në rastin e Argentinës, edhe atje i kultivojnë sot e kësaj dite, dhe saherë që tu i petrasti, i shpalosin edhe para të tjerve. Këtë bën sidomos në festat e përbashkëta me pakicat komtare që jetojnë prej vitesh në këto hapsira latinoamerikane. Tratojnë më mos bjermi la familja, oh. I dam la posibilita e na gjithë. Nuk dhe kuase ne shkrujem, për e këtu bitë jo, nga gjithë profesionale. Nga gjithë jatronjë, avuket, ingjiniere, maje, profesore. Albreshët. Bitë jo. Niveli tyre arsimor është iknaqshëm, është goxhaj lartë. Shqiptarët e sotëm mund t'i gjeni në të gjitha sektorët e jetës, deri në arte, që kemi shembujt, duke përmendur këtu figurën më të rëndësishme të botës shqiptare në Argentinë, që është Ernesto Sabato, shkrimtar i famshëm, i cili para një rreth 20 vitesh u dekorua dhe me çmimin kadare në Shqipëri, që vizitoi Shqipërinë dhe që kishte një afeksion shumë të madh për të. Ju e keni njoft Ernesto Sabato? Se e keni njoft. E për televizion. Per televizion. Claro. Në këto rrugë të Buenos Airesit në vitin 1897 ka ecur liriku i madh arbresh Zef Serembe. Në virshën e tij Brull përshkruan vetmin jo vetëm kolektive, por edhe personale të tij.
10 vjet pas vdekjes së Rembes, në Rojas do të lindë shkrimtari I madh Argentinas Ernesto Sabato, I cili në kryeveprën e tij Abadoni Angel I Ersirës në formë sentenciale rrëfen për origjinën arbreshe nga ana e mamas. I madhi I letrave hispanoamerikane dhe njën nga autorët më të famshëm të botës, kur nuk reshti së thëni se ndejt e ti rrjedh gjak shqiptari. Campesinos como eran, mis abuelos cuando emigraron. Ashtu si qishin bojqë gjyshërit e mi kur erdhën në Argentinë, nuk u ngazlujen nga Buenos Airesi dhe zgjodhën Rojasin për jetë, një qytet e vogël në Pampa. Ky ishte vendi I shpresave të tyre, larg nga vendi I tyre I lindjes, Kalabria, si dhe nga varfëria që I kishte goditur, si shumë të tjerë, duke lënë prapa vetes afërsinë dhe rënjet. Fëmijët e tyre lindën këtu, derisa babai imi ishte fëmija I 10, nëse I numrojmë vetëm ata që mbi jetun. Para ti kishte lindur Ernestito, por ai kishte vdekur pak muaj më vonë. Pasi që ai kishte qenë manar I gjyshësi me arbreshe, tregojnë që kishin vendosur të zëvendësojnë. Kur lindi baba im, ai mori emrin e vllaut të tij të vdekur, si dhe zuri vendin e tij në listë. Ernesto Sabato ka lindur në Argentinë më 24 qershor 1911. Nëna e tij, Gianna Maria Ferrari, rritet nga një familje arbreshe e Italisë, ndërsa baba I tij, Francisco Sabato, po ashtu ishte nga Italia. Ai kreu shkollën e mesme më 1928 dhe u regjistrua në Universitat de la Plata, ku studioi fizikë dhe matematikë. Në vitin 1938, Shoqata për Progresin e Shkencave e kryesuar nga profesor doktor Bernardo Hussey I akordon bursën e vitit si kandidat më I mirë për të punuar në Institutin Curie të Parisit. Karrierën në shkencave fiziko-matematike e zhvilloi ndërkohë që shkruante dhe pikturonte. Në Paris lidhet me grupin surrealist. Më 1939, me fillim në luftës, shkon në Cambridge, ku realizon një punim mbi relativitetin, të botuar në revistën Physical Review. Më pas kthehet në La Plata, ku jep mësime në degën e relativitetit dhe në mekanikën kuantike, në Institutin e Fizikës të Universitetit, ku kishte kryer studimet. Ky ishte dhe themelusi I Institutit të Fizikës ku kam studiuar. Për titullin doktor shkence kam hulumtuar Emil Bosel, lindur më 1874 dhe ka vdekur më 1911, para se unë të lindja. Njeri I jashtëzakonshëm, mund të vrehet në fytyrë, shumë fisnik. Pas vdekjes, I ka dhuruar gjithë librat e tij bibliotekës së institutit. Në Ex Libris, ajo që bëhej me libra të rëndësishëm, ishte që në faqen e parë kishte një shenjë Ex Libris me një frazë. Fraza, në gjermanisht sigurisht, thoshte, merr dijen dhe çoje në botë. Tipike për romantikën gjermane të asoj kohe. Këtë them me një ndjenjë të thellë, sepse kam qenë student I të vejes së Boselit. Tu kam qenë profesor I fizikës dhe kam pasur student si Mario Bunge, Balseiro, 2 vjet pas kthimit në Rojas, si dhe mësimdhënies këtu, e braktisa fizikën një herë për gjithmonë. Por e kujtoj me dashuri të madhe, për shkak se gjithë këta njerëz kanë qenë shumë humanist. Tani gjithçka është dëmtuar, sa keq. Këto vende më sjellin kujtime, shumë bukura, por tash të trishta. Erdhi diktatura e Uriburus, unë isha pjesë e lëvizjes studentore. Në mesin e një junte grushteti ushtarak. Modesht të fshihesha në Buenos Aires, sepse ishte rrezikshëm këtu. Pas 2 vjetësh, Ernesto Sabato e braktis për gjithmonë aktivitetin e tij shkencor, për t'ju përkushtuar I tërë I letërsisë dhe pikturës. Fillon të shkruaj dhe shpejt përfundon librin Njëshi dhe Gjithësia, që u botua më 1945.
Në këtë libër, Sabato Haptas mohon shkencën dhe racionalen. Fiton çmime dhe nderim për të. Romani i tij i parë, Tuneli, botohet në 1948 dhe që në fillim po theksojmë se kjo vepër e këtij shkrimtari me origjinë arbëreshe, që atëherë është literaturë e obligueshme për çdo nxënës argentinas.